Shefi misioneve ndërkombëtare amerikane Arjanit Shehu, i cili për momentin është i angazhuar në lindje të mesme, gjatë një vizite në Gjakovi ftuar për të diskutuar rreth marrëdhënieve ndërkombëtare të Kosovës, si njohës i politikave ndërkombëtare tha se ka ngjecje në aspektin e zhvillimit të politikave të mirëfillta të bashkëpunimit. Gjithë ne pajtohemi që Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian, Shtetet Bashkimi Evropian janë partner strategjik. Parteneriteti strategjik nën kupton një rrugë dy koshe të komunikimit të vazhdueshëm. Aty ku duhet të fokusohemi pak më shumë është që të ndëgjojmë brengat e tyre, që edhe ata të jenë në gjendje të ndëgjojnë brengat tona edhe më mirë. Kjo thaj ka ardhur si pasojë mungesës së komunikimit, ndërkaq tha se ndihet i zhgënjur si qytetar i Kosovës për të dërguarin e Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak. Me shumë si munges të komunikimit të mirëfillt. Nuk jemi të knoqur me punën e unë, si qytetari Kosovës, po flas, me punën e emisorit Lajçak. Duhet një vëmendje pak më serioze nga Borelli gjithashtu. Duhet të krijohet një platformë e partneritetit të mirëfillt. Nuk po shoh që ka hezitim ose ngjecje ose keq kuptim, po shoh që ka munges të partneritetit të sinqert. A i tha se Kosova duhet të kaloj në një nivel tjetër të paraqitjes së vetës për te i viktimizimit, pasi jemi vend demokratik dhe duhet të kryojmë një platformë politike të parefuzueshme. Është shumë vështirë me u kuptu mendësia viktimizimit nga një Evropë përëndimore dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, ku kanë qenë partner ton në arritjen e lirisë. Kështu që duhet të kalojmë përtej viktimizimit dhe të paraqesim platforma rrëfimin ton të sukseseve tona në zhvillimin e demokracisë, në rritjen e përgjithshmërisë politike, transparencës politike, përfaqësimit politik dhe pjesëmarrjes së qytetarëve në procese politike. Do na është rrëfimi ynë. Rrëfimi ynë është që ky është një shtet demokratik. Mbajmë zgjedhjet më të mirat në rajon, si procesin zgjedhor me gjitha mungesat, është sistem procesi drejt, reflekton vullnetin e popullit dhe qytetarëve të Kosovës, dhe gjithashtu duhet të fillojmë të ndërtojmë praktikat e një qeverisje të mirë. Arjanit Shehu është një nga ekspertët për forcimin e shoqërisë civile, zgjedhjet, forcimin parlamentar dhe programet e avokimit me bazë qytetare. Ai ka hartuar, menaxhuar dhe mbështetur projekte të suksesshme dhe novatore të asistencës për zgjedhjet dhe demokracinë për vite me radhë në Evropën Qendrore Lindore, Euroazi dhe Lindjen e Mesme dhe Afrikën Veriore.